Olinda, bu Ana. Samir që u takuam. Ku ta çosh vajzën, Ana? Në Pogradec. Si zjeta noj të njohur në Durrës. Ta kisha shoqëruar me dikë, kisha mendjen e qetë. Mos u shqetëso. Fëmijët gjejnë shok vet. Po e ka për herë të parë moja, prandaj merra kosen. Nuk u shlarguar kur në shtëpi. U kot shqetësosh. Ati i kanë gjitha të mira. Mami. Miru pafshim. Miru pafshim. Teta, ullëm një këtu. Faleminderit. Hajde këtu, mami. Ullu këtu. Shiko, Samir, je dhe afër dritares. Për këtë e gjerova vëndin unë, e kushu ullë. Kështu të keqe, mami, mos jara porosi që të dhash. Një mi, për do vishtu me shosh. Po si, do vi bashkë me babin. Ti mos mërzi të keqe, mami. E jeni fëmi? Shiko të keqe, mami, mos u grim me shokët. Ushimin hajë digjit se do pësohesh pasër. Ti vajzë, ullu këtu. Ashtu, shumë mirë. Të valigjin largoni që të... Më falni. Urdhëra. Juve do të shoqëroni? Po unë. Kam merak për djalin se largohet për herë të parë. Mos kini merak se do ta kem kujdes. Po ky është si shumë nazelinë të ngrën. Po fëmijëve aty u vjen ereksi, kështu që mos u shqetësoni. Nuk di nëse ju shqetësoj. Po. Është pak e lëvizshëm natën dhe kam frikë mos rrezohet. Ashtu. Po. Mirë, mirë, se do ta vëm poshtë. Faleminderit. Asgjë. Ja të kish mami, shikon, edhe me udhëzim bisedova. Dhe ti në tiki mami të ashe? Ik. Të të keqe mami, miru pafshë. Rri mirë? Mirë. Miru pafshë dhe? Miru pafshë. Miru pafshë. Kjo është vëndim, se ju ullur ti? Kjo është vëndim, unë e zura i pari. Jo mërë, këto e zurë mama ime. Ti se shpesh mama jakë shë vëndë të? Gryu, të themë të mirë. Avash, avash, të nga trombe, t'jallë mamaje. A du lemi bashkë, nuk duha. Mirë më mirë, ullu vetë. Prapë në tiranë kjoj? Ja, aty. Ju të tjerët, atje. Afroni fmi, afroni? Atje fmi, atje. Mblidhuni të gjithë tek pishat. Po ti? Qëfar klasë e? Katërt. Shko atje tek ai grupi.
Do të shikosh? Si e ka emrin ti? Detino Gjolli, po ti? Gjinkel Mendi. Nga je ti? Nga Tirana, po ti nga je? Nga Varmoshi. Iii, që figure bugu që mu formua! Shikoj! Po e luajti! Hajtë që nga prishur! Shikoni pas ka kaleidoskop e djali! Kjo është ma? Hajtë shkën të shikojnë të në? Ta shopa! I gjithë lyqet i njërë, sa shumë nuk shive gjë! Jo, të stalo! Afro unë i fmi? Afro unë i dhe ju atje? Afro! Ullën i? Ashtu! Ullu dhe ti. Tani, kusht të dëgjoj emrin, do dalit e ka istoli atje. Mirë? Gjergjo Pari. Këtu. Alban Ceko. Këtu. Luani Shica. Këtu. Ilir Noti. Këtu. Genti Lako. Këtu. Goni Seli. Këtu. Detino Gjolli. Po ti pëse s'përgjigjesh? S'tua të jemi një kompani me Gonin. Detino Gjolli. A kam i disi ushtë në ideal me emrin Detino Gjolli? Ngri u të njësë s'bën. Ti që nge Detin? Qëfar ke? Mos je gjismur? Jo, po... Mirë. Shko të këvëndi kompani se bizedoj më vonë. Alban Ymeri. Këtu. Gjin Kelmendi. Këtu. Edhe Arber Tili. Këtu. Ndërsa ju të tjerë shkoni të kajullesi atje. Afrohuni të gjithë këtu. Ashtë. Para se gjithash, letë njëjemi. Unë quhem Korab, dhe do t'jem udhëjsi juaj. Besoj për këto ditë që jemi bashkë, do t'a kaloj mirë me njëri tjetëri, në? Po, ashtë. Tani të shkëm në fjetore që të ndajmë shtretëri. Por parë muje? Afrohuni ju të fundit. Më falë, kur shkjetori në mërë dhjetë? Ajo godina, vëzdetit. Falem dhjetë. Korab, o korab. Mirë qumë, ma! Krevati më i mirë i dhomës. Shikoni sa bukur duke të edhe shiktu. A, jokështu. Mi, qëtësi. Jokështu. Kisha arë që me kohë në kërëçantën. Jo dhe që shumë e zura krevatin një pari. Jo dhe që krevatin është timi, shumë mërë dhe i pari. Krevate do të ndajën si pas listës e mërore. Pra ndaj zbrisni dhe e jeni pran meje. Afroni, fmi, merëni edhe qantat me vete. Afroni, po afroni. Afroni, fmi, afroni. Ashtu. Të fillim tani të ndajmë krevatet. Ju thash me gjithë valigje. Të fillim nga krevati tek dera. Petrit Leci. Këtu. Krevati sipër. Ilir Noti. Këtu. Sipër. Arben Balla. Këtu. Poshtë. Mirë. Petrit Kasa. Këtu. Sipër. Goni Seli. Krevati i tretë, poshtë. O dheqës, po në thash jam e azëm. Bile të bëndë e mirë si kur tisha të dritarja. A më të skeni ju. Detino Gjolli. Krevati i tretë, sipër. Qëfar ke, Detin? Së të përqen krevati lartë? A i nuk do të lësi për se ka frikë së rëzot. Mire për këtë ju porositi dhe mama e ti. O, vërtet, Detin. Se dhe për këtë më porositi mama e jote. Mas do të lësh poshtë? Dhe unë të lësi për. Jo, dhe qësë, unë do të lësi për me gjinë se kam shok. Po, ne këtu jemi të gjithë shok, mërë, Detin. Hajtë, shko. Ej, Detin. Dajtim dhe e Lari. Po, më mi flipor sa ti lartë do fëtoash. Të natë në dritarja është hapur dhe konkurent. Mire për këtë porositi dhe mama e jote ty. Pse ti nuk fëtoash? Adriatik Qela. Tu. Poshtë. Sokol Bushaka. Tu. Këtu, krevati poshtë. Gjin Kelmendi, krevati sipër. Tani shplodhu një pak, gjersat birë bërije drekës. Por pa zhurma, ma? Mirë dhe gjes. Sa shumë libra. Po këtu ka biblioteka se të duash. Thank you.
Ej, o detin. A, qëfar do? Të jo, është më mirë për ty, kur të viju dhe i si i themi që të ndrojnë krevatet. Jo, jo. Po ti të rëzohë, se nuk i mësuar. Le të rëzohë. Goni. Aha. Ore, do më lëshë atje, apo jo? Dëgjo, nuk dua dëgjoj. Unë desha të më dëgjoj me të mirë, se ti edhe ndryshe. A qëfar të më bësh? Ashtu, ha? Nasa për fillim. Ore, do rrish urtja, apo jo? Me mua ke? Aha, me ty e kam. I ka e që mama e mos është nëj pesë së rratit. Pa përvoj një? Na, më qëfar do? Goni, nuk bën kështu. Përse i bie kot me qa? Ty së duhet gjë. Të gjithve na duhet, ne jemi shok dhe nuk duhet të grindemi bashk. Ti shiko po në tonë, se asme ty s'kam pomë. Se duket vetja më mëndje mas. Dori e për ti! Aha, të doli gjë. Amo dhe ti. Ha, Dima, kush do mdimoj përndarën e gjillës? Unë dhe gjithë. Unë dhe gjithë. Ej, ti, pse hodhe pak detinit? Pse e kandare kam qepshënën, aq në zuridora, aq i hodha. Do t'i dhe mu dhejqit, tuaj. Lore, lore. Po ti pse nuk ha? Nuk më hajt, a e kujton se më trombi se më odhi pak. Dhe në shpikun zem nuk ka fare. Te din ata hajt ty? Jo, hajt i po deshe. Vrave të tin? Jo, mërë, jo. Të thashe do rëzohesh. Vajza, në linjë dhe në veqi. Mirë ndalojeni. Faleminderit. S'ka gjë.
Hadi ma. A punaj që sot? Tani i gjumë, i latë këmër të përsonde? Dali di shopak? Ashtu, bravo. I kryet nevojët? Se mos në ngrijet në njëri natë, në? Hajt, mullo, lërët. Po të keni ftohtë, hidhin do i batani e natë. Tani do numëroj deri në tre, dhe do fik dritën. Mirë, gati, një. Dy e qerek, dy e gjysëm, dy e tre qerek, e fika, gati, tre, natën e mirë. Ishi mërë kalidoskopin. Ha, fol, ty të them. A vashar që në maja vashës të hangra. Djema, qoni, qoni. Qoni dhe ju atje. Zjo, pra? Ashtu, zjo. Po ti do qosh? Shpet, shpet, bravo. Goni, zjo, goni. Po ti pse nuk zhvishesh? Hiqe bluzën. Gimnastika bëhet me kanatire. Kravatin tim. Pas të regullu kravatin. Regullu e si duash, në kravatin tim mos i varë këmbët. Qeta e tret, gati i tu, qetëso, gati i tu. Shoqja komandante e qetës, qeta e tret, që mban emrin e pionerit e ro, Nik Ndreka, është gati për ngritjen e flamurit. Të trija qetat, gati i tu, qetëso, gati i tu, gati për të nderuar ngritjen e flamurit. Pioner, në luftë për çështjen e partisë jemi gati. Gjithmonë gati! Tresh, 2-0. A do luaj njëri tjetër apo ta shpallën vetë nga pion? Të luash ti. Goni, luaj njëri dhe me detinin, po e mund të pas ta shpallën vetë nga pion. Mirë, hajde ullu, se vetëm ti ke mbetu. Luaj ti i pari. Hajde, lua shpetë se në zuri drega. Hajde, kampioni, hajde! Tresh, luaj tani. Goni, o goni, vajmë këtu. Rriti se di vetë. Ate si i bësh të ishin. O dhe ti në ke treshin këtu. Pristi, më duket se mbaroj, tresh. Oj të mbaroj, tresh qëllim blu.
Tetin, a bëjmë edhe një lojë tjetër shpejt e shpejt, po ta një raburia dhe do i kip klajme. Mirë. Të lumë, tetin, të lumë. Të lumë, tetin. Ale, kampion, rrë, tini. Më mërë e tomi, shpejt. Më mërë e tomi, shpejt. Ate, jë, shpejt, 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 Na vishu dhe tima, dhe një shakat vogël bëm, si preke dhe kjo. A më qëfa shoko bësh edhe ti? Vishu ta njëse dhe një shakat vogël bëm. Me i dhe Bobi, me i dhe Bobi! Kompania, grumbullohu, grumbullohu. Të tjerët ku jam? Ja, ja, po vi. Afro shpejt. A, është. Po dhe tini ku është? S'po vjen akoma o veqës. Po qenë këto gjyre që bëni mërtim? Shakare e në të? Nuk me mori mundja o dheqe se do prege i ka shumë. Mirë, shkojmë tani. Detinin e lëmë qëtëso se nuk desh t'vinë. O dheqes, a të shkojmë se mos jam pushë mendje? Ashtu? Mirë, shko. Ka telefon këtu? Ti do t'flasësh? Po. Eja. Me këtë do t'lidhesh? Me Tiranën, 10-52. Alo, Centrali? Po? Jemi shpia e pushimit pionerve që Mal Stafa. Ju lutem, a mund nga lidhni me Tiranën numri 10-52? Prisni. Mirë, po presim. Pritë se vonojt nga njerë. Mirë. Me këtë do t'pisedosh? Me mamin. Në shpia po në punë? Në punë. Alo, Tirana, 10-52, foli. Alo, kush jeni? Jam Detini, desha pak mami, Linda o Gjollin. Ti Detin qënke? Unë jam Teta Voksi. Po si e Morgjan, apo knaqesh në kam? Mirë, mirë jam Teta Voksi, po thojni mami të dal pak. Mami tani sa doli, shkoj në objekt. Vënojt shumë? Besoj nja 2 orë. Po ty t'ka marr malli për të. Kishe gjë për t'i thënë? Jo, jo, asë gjëti të adhoksi. Miru pafshin, të falemderi. Detin, o Detin, po ti ku ishe? Unë të kërkova gjitha ndi. Përse të qka shkot me fjetore? Ti ati ke për të mërzitur më shumë. Hajtë shkrim bashkë në ditë. Ti mua më ke pëmëtur se do më të shnotë. Ja ku jam, a shkojmë dhe ne? Jo, jo. Eja, eja, se po dalim fotografi. Eja. Po jo, pse sërët më shpejt të bën një pos bashkë. U dhikjes, a bëj dhe një fotografi me Detin dhe Gjinin. Po ishte poza fundit. Mbaroj filmi. Po mos e mërzisni se do kemi kohë të bëjmë pozën. Ulu. O Çuna, a bëjmë trenin? E bëjmë, bëjmë. Zura! I dyti, i treti, i katri, i pesti, i gjundi. Hajde, nisu. Ti ti. Çaf çuf, çaf çuf, çaf. Ulu, i pesti drita. Ti ti. Ti ti. Ti ti. Ti ti.
Shko njërë duart pasaj trupin që mos kesh tok. Na, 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 diri, diri, na, na. Shko si bëhet noti. Epe, pse kështu bëhet noti? Ju Samir. Du të sërë të skatë, të rëzë, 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 të një. Sa shumë e mbaj ti, gjenë të të mbash njërë të rëzë. Jo, kam frikë. Tini, baj njërë ti. O Quna, hajti nësë të mbaj frumën të tini, ej. 1, 2, 3. Ta, më shpejt, më shpejt, më shpejt. Çka ka ndalë? Isha nga dalë, më shpejt. Po ti pse u bërë kështu? Shko shpleu shpejt se do ikim. Goni me Gencin, merrni çadrën. Ju tjerët, më fjetore. Oh. Ej, kush i ka harruar këto pantoflat? Janë të mia. Na, merri. Faleminderit. Detin, pëlqen shëtiti? Po. Po ti se qke? Mos e gjithë mund? Jo. Po pse rrive? Tu në kam ke plët shok. Ko? Mos ka nga smurë prap një? Gaj dini ju. Ha? Tu në kam pjeta është e bukur. Ti do të knaqesh. Detin, heja! Sa i bugur është deti, sa i madhë, është e apash që ndodhën pranë ti. Po në Tiranë ke qënë? Jo, po e shohë shpesh në televizor dhe më pëlqen shumë. Po Vermoshi, si është? Vermoshi, plot pyje. Atje pishat janë 10 herë më të mëdha se këto. Ka plot më të sharra, që presin lëndë. Edhe baba im atje punon. Sa kështë jelë e bugu? Raburia! Qëpar do këtë tani, film apo koncert? Ja, qëkojmë! A shkojmë dhe ne? Jo, jo. Si si jeti dhe tin? Nuk më zitesh vetëm? Jo, ja mësuar. A ke në një vla ose motër? Jo, nuk kam as vla, as motër. Po ti? Nuk kam 3 vlezër dhe 2 motra. Sa shumë. Sa mi është të kesh vlezër dhe motra? Nuk më zitesh kur. Po ti, pse nuk ke? I kam thënë mamit, po... Detin, a bëhemi bash vlezër? Si vlezër? Po ja, bësh letë. Marëm një gjemë, shpëjmë gisin dhe pim gjakun e njëri tjetërit.
Ti do të bësh dhëllë me mua? Dua. Eja. Shtrap. Imi. Shumë keq. Të rër. Se ke shkundur fare. E po plazh është. Rër dunjaja. Po për tjerët nuk është plazh? Rregulloj edhe një herë. Alo? Shtëpia pushimit pionerëve? Po. Detino Xholli ndesha, ju lutem. Sot nuk kemi asnjë pionier, kanë shkuar të gjithë për një ekskursion në portin e Durrësit. Po më falni, kishit ndonjë porositje për të? Desha të di për shëndetin e ti. Më kishte telefonuar një ditë në institut dhe me thënë të drejtën jam shqetësuar ca. A ju jeni ama? Po. Jam në ndrejtori kampit. E di problemin e Detinit. Por mos u shqetësoni hiç fare. Detini ka filluar që ta mjetohet. Ka zënë edhe shoqëri të re. Më falni që u shqetësova. Shumë faleminderit. E kiri kësume, i ka umër kaleidoskopi. Kaleidoskopi? Dhe gjo, pjot një gori se mëse ka aj. Po ti luan, e ke parë që e ka maraj. Dhe mu se ka parë, po... E po kur s'ke parë, mos flitë kotë për shokun. Po ti dhe tim, a pej mirë gjitha ndi. Pash më pash, po nuk e gjitha. Mos e ke arruar që kundi, jo se ne kemi kaj ditë këtu, dhe asë njërë duke i ka umër gjë. Pse më ke thua dhejcit? Je, është turp. A shkojmë këtë rëllëm dhe njërën fjetore. Ja peshiri, ja bluza, ja bluza tjetër. Jam bathi dhe kanatira, nuk ka gjë më. Dhe në komodi nuk kishte gjë. Po ti ai kishën brëm? Po e kisha. Po atëre ku shkoj? Po ju ku shkoni? Ja do marr pak librin. Mi shpejt, shpejt. Ore, çan këto plaska këtu. Detini ti ka humbur kaleidoskopin dhe ne po kontrollojmë. O hundën ti detini ka përthumbur dhe vet. Goni mos fol ashtu. Ai ka humbur këtu në fjetorën tonë. Ashtu i duket atij. Kush e di se ku i ka harruar as mamon, si puna e pandoklave. Se mos i mbeti syri njeriu te kaleidoskopi jot. Ty do mbeti syri. Mua? Po, ty. Ti ma ke marr. Un? Po, se ti ma ke kërkuar dhe un s'ta kam dhën. Edhe sot do li fundin nga fitoria. Po tani pse erdhe?
O fol, pse erdhe? Apo se të dogji? Ore, ku ti vjeta suti, ha? Detin, mos fol kot për shoku. Goni, mos ja vare ati. A ishti nxeo, prandaj flet kështu. Po ne nuk dyshojmë për ty. Po kjo mos thot vet. Atëre ku e paskam çuar un kalidoskopin? Goni, nuk bën kështu. Hapo. Na dhe kontrolloj. Nuk dua të kontrolloj. Mirë. Hë, ka që këtu? Plasë sët. Plasa unë për kaleskopin tëndë. Dalet edhe pak. Nuk më hajë. Po pse? Po t'i qëfar kekësh? Pse që janë? A jo kështu? Kështu zbën? Qëfar ke? Më thuje mua qëfar ke? Ai, detini ti ka humbur kaleidoskopi. Po pastaj? Po ai thot se i ka marrun. Kështu që nga puna. Dëgjoni. Detini ka bërë shumë gabim. Po ai do të kuptoj gabimin dhe do të kërkoj falje. Po unë, s'kam për ta falur. Mirë, mirë. Qetësohu tani, e fli. Nesër ta zgjidhim këtë punë. Bëllo mirë të shti. E natën e mirë. Natën e mirë. Këtë akuzohë lukon, sa turë katërëve shokët për një lodër. Po tani, si tje bëj? Të iki. E parë gjithë detinin? Jo. Jo, se asë në fiskulturë nuk ishte, pra ndaj. Shkojmë i themi ullicit? Mirë. Mere, të shise ullë në që zë. O, dhe që sa të detinin nuk po e gjemë asë sekundi. Ashtu? Po ku ka vajtë? Asë në fiskulturë nuk ishte. Po ku mund t'jetë? Sigurt, mos flit kot për shoku. Detini do ta kuptoj gabimin dhe do të kërkoj falje. Po iki si frikacak. Po si frikacak.
Ha, mor djalë, pse zbrite? Goni, më falë. Prishi dalga. Vini të bëj një fotografi. Mos lëvizni. Prit, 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 prit.